5 minuta. Shekullin e parë, njerëzit e qytetit ekrutik ndërtuan dy kulla, 9 nivele për secilën, duke u ngritur larë në qiell. Kulla e këmbanave dhe kulla e instrumenteve. Kullat përzgjodhën dy rojtarë nga Pokemonët. Ho-Oh, rojtari i qiellve. Lugja, rojtarja e deteve. Ho-Oh qëndroi në majtë të kullës e këmbanëve, por kulla instrumenteve ishte streha e legjendarit Lugja. Njerëzit komunikonin me Pokemonë, dhe një miqësi harmonike ishte rritur mes tyre. Deri në një natë fatale, 150 vite më parë, kur kulla ishte në dritën e hënës. Por më pas, pushimi pajstori Lugja su të gazdua nga rëmuja një stuhia. Stuhia u rrit, qelli u mbush me vetima, qyteti dridhe nga zhurma e rufes, qithashtu dhe një rufe e madhe ra, dhe më pas goditi kullën. Në majtë kullës ishte e qita e mbushu në flakë. Diri sa u bë një feri fuqishëm. Më pas Lugja për plasti krahët, të thiri njerë të fuqishme për të shuar të gjithë zjarë. Por zjarë ishte një kërcënim që të përhape edhe në pjesën tjetër qytetit. Kështu që Lugja bëri thëritje për shi dhe qejt mbi qytetin e Krotiku përgjigjën. Shiu luftoi me zjarin, duke luftuar me flakët, derisa zjarri u shoi. Pas asaj natë të tmerrshme, një ditë e re zbardhi me diellin e mëngjesit. E ka përcyer nga shkatërimi që kishte shkaktuar zjarri. Lugja u largua. I fshehur në thellësitë e oqeanit, duke pritur thirrjen e dikujt me zemër të pastë, përpara se të mund të kthehej në qytetin e Krotik. Edhe sot e kësaj dite, rënojat e kullës së djegur mbeten aty,
si kujtim i asaj që humbi. Dhe çfarë do të jetë sërish?